Arpikët pasi barazuan pa gola. Në ndeshën e zhvilluar në stadiumin Bajram Aliu në kuadër të javës së 29 të Raiffeisen Superligës. Drenicasit e nisën takimin furishëm dhe në 6 minutat e para të ndeshës rrezikuan dy herë portën kundërshtare përmes Hysni Kabashit. Së pari në minutën e 3 kur Kabashi godet kurse Tavlant Haliti në tentim për ta larguar topin për pak sa shënoi autogol. 3 minuta më vonë përsëri Kabashi në aksion. Këtë herë golin ja mohoi qendrëmbrojtësi Burim Shabani, i cili në momentet e fundit largoi topin. Drenica u mundua me të gjitha forcat që të shënoi gol, mirëpo me gjithë rastet e shumta portieri Mysafir mbeti pamposhtur. Në fund Drenica 0 Ferizaj 0. Liria ka shënuar fitoren e pej ndaj Besës në një ndeshje ku përkundër shiu të rrëmbyeshëm pati lojë të bukur dhe 5 gola. Pejanët e nisën fërëshëm takimin dhe në minutën e 3 kaluan në avantazh. Fitim Haliti shënoi këtë gol të bukur për 1-0. Liria ju kundër përgjegj në minutën e 40 kur pas asistimit të Rafet Mullalarit shënoi Agron Skeraj dhe barazoi shifrat. 2 minuta me vonë, Skeraj tani asistoi për Mullalarin i cili me këtë gol kaloi Lirin në avantazh 1-2. Edhe pjesa e dytë ishte e pasur nga raset, kurse u realizuan edhe dy golat e tjerë. Fillimisht Roland Duraku i Liris, pasi luajti me dorë në këtë rast, u ndëshkua me kartonin e dytë verdh nga gjyqtari përparim Hasani, dhe Prizrenasit mbetën me 10 lojtarë në fushë. Me gjithë faktin se ishte me 10 lojtarë, Liria vazhdoi të tregohej e rrezikshme. Luiç Buçaj goditi nga gjuajtja lirë, kurse portieri Vendës Valmir Bytyqi nuk u treguaj sigurt për t'i dhënë mundësi Fatik Karahodës. Por sulmuesi Prizrenas goditi traun e portës e me pas Duka Gjengashi largoi rrezikun. Ndodhi kjo në minutën e 60. 7 minuta më vonë përsëri Fitim Haliti doli në skenë dhe me këtë gol barazoi rezultatin 2-2. Mysafirët kaluan përsëri në avantazh kur pas një kundërsulmi Agron Skeraj krosoi dhe Karahoda për mrekulli shtyu topin në rjet. Më pas, Besa u mundua që së paku të barazonte rezultatin, por të gjitha aksionet përfundonin pa sukses. Mbeti 2-3. Prizrenasit me këtë fitore forcuan pozitën e 3, tani me 24 pik, 4 më shumë se Besa që mbetet e 4-ta. Pejanët gjiron e arshme e presin Trepçen 89, kurse Liria do tjetë një kuqire e Hysit. 389 në poshti Balkani në Mitrovic për t'i vështirësuar punët edhe më shumë skuadrës të randa se që po lufton për mbijetes. Mitrovica si të shënuan 2 gola në portën e Balkanit për të kaluar në pozitën e 6 me 40 pik dhe mbetja në ligë për ta, është tuaj se punë e kryer. Vendësit që kishin lojën në kontrol fillim e mbarim i dhanë fund dilemës e fituesit qysh në pjesën e parë. Shpëtimi Drizi shënoi golin e parë të Mitrovicasve pas 22 minutave lojë. Ndërsa golin e fundit dhe të fitores për 89-shin e realizoi Isuf Sejdiu, i cili i siguroi pushim të qetë ekipit të tij për pjesën e dytë. Bizotrimi Vendësve ka vazhduar edhe në pjesën e dytë, por rjetat mbetën të patundura deri në fund të takimit. Flamurtari ka dalë në zonën e barazhit pas fitores minimale në krye qytet ndaj Vllaznimit. Vetëm një gol ka vendosur duelin direkt për mbetje në ligë ndërmjet dy ekipeve që nisën ndeshjen me vonesë prej një ore për shkak të tërëshurave të shiut që kishin rënduar shumë terrenin e Flamurtarit. Vendësit kanë qenë bizotrues gjatë tërë duelit duke pasur më shumë nga loja. Rastet të shumta kishin kuqezit nga krye qyteti, por nuk arrinin t'i konkretizonin ato, si kë pas 15 minutave lojë, apo këto dy raste të tjera në fund të pjesës së parë. Rastin e vetëm Vllaznimit që e pati në pjesën e parë ishte ky në minutën e 15. Mirpo, golin e shumë pritur për flamurtarin e arriti 17 vjeçari Donard Sahiti, i cili 5 minuta para fundit të ndeshjes doli shpëtimtari i kuqezinve duke shënuar golin e vetëm të takimit. Prishtina mban hapin me liderin pas fitores Binse në krye qytet kundër Kekut.
Barë dhe kaltrit kanë qenë bizotros ndaj elektricisteve të cilve nuk u funksionoj as një blok dhe inkasuan 3 gola nga kjo përbalje me ekipin Prishtinas në terenin e rënduar nga shiu. Futbolistët vendes pas barazimit javën e shkuar me Ferizajn, që u kushtoj me vendin e par, kanë shkeli rivali nga Kastrioti, që nuk pati as një rast në këtë takim dhe ishte me fat që pranoj vetëm 3 gola. Fillimi lojës është përshkuar me lojë të ashpër, për çka vendesit për brenda 10 minutave morën 3 karton të verdh, por ajo i takoi vetëm fillimit pasi 5 minuta më vonë, si pasojë mbizotrimit total. Vendesit krijuan raste të shumta, ndërsa në epërsi dolën në minutën e 15, kur Faton Zeinullahu harkoi nga e djathta për të gjetur në zonë Azem Ahmetin, që shënoi nga afërsia. Pas gjysmë ore lojë, Prishtina krijoi një tjetër rast të mirë shënimi. Ndërsa rritje e përsin, 2 minuta më vonë, me këtë gabim të portierit të Kekut, Ilir Abdyli, të cilin e shfrytëzoi sulmuesi Zeinullahu për 2-0. Në pjesën e dytë, vendesit kanë kontrolluar mirë lojën dhe kanë arritur të ruajnë e përsin e 2 golave, derisa mysafirët kanë pasur probleme me udhëheqjen e lojës, por edhe me largimin e topit nga zona e tyre. Behar Maliqi 10 minuta pa përfunduar loja, pati këtë mundësi, e në minutën 85, Genser Majaj huqi këtë rast. Rezultatin përfundimtar të këtij takimi, Prishtina 3, Kjeku 0, e vendosin gjokerët e Prishtinës, që u futën në lojë si zëvendësues. Sermajaj harkoj nga gjuajtja e lirë, ndërsa në gol, këtë harkim e ktheu zëvendësuesi tjetër Astrid Fazliu, i cili shënoj me kokë në minutat shtesë. Hysi ka bërë rikthim në rezultat në përballje me kampionin në fuqi Trepshën, me çka ka ruajtur kreun e tabelës, të cilën e morën një javë më parë. Tereni i rrëshqitshëm pas shiut të vazhdueshëm që mbretëroi të dielën në vendin tonë ishte pengesa më e madhe për futbollistët, që megjithatë edhe në këto kushte treguan lojë jashtëzakonisht cilësore. Hysi, që nga vërshëllima e parë gjyqtarit u tregua skuadrën më kërkuese për golin e përsisë dhe pas 3 mundësive të para nuk arriti ta gjejë atë. Nga ana tjetër, mysafirët në mundësinë e parë në ndeshje avancuan duke i vënë në siklet futbollistët dhe tifozët e skuadrës Nikoqire. Harkimin nga këndit të Bardhyl Kaçiut në gol e ktheu mbrojtësi Nikoqir Visoka, i cili devijoi topin mjaftueshëm për ta mposhtur portierin e tij. Ndodhi kjo në minutën e 19. Mirë po, vetëm 3 minuta zgjati gëzimi minatorëve, nga se kapiteni Hysit Mentor Zhdrella, me specialitetet e tij nga gjuajtja lirë, e barazoi rezultatin duke kthyer buzëqeshje në fytyrat e të pranishmëve në stadium. Megjithatë, futbollisti më i mirë aktualisht në vendin tonë nuk u ndal me kaq. I shantari dy korrikut Mentor Zhdrella në minutën e 45 pas këtij deportimi shënoi për t'i siguruar pushim më relaksues skuadrës së tij. Pjesa dytë ishte më e qetë sa i përket rasteve, por edhe golave, nga se në këtë fraksion asnjëherë nuk u tundën portat e rivaleve. Ajo që vlen të përmendet nga kjo pjesëlojë ishte momenti kur sulmuesi Berat Hyseni ishte ftuar për zëvendësim, ndërsa ai gjatë rrugës për të dalë jashtë fushës e hoqi fanellën e tij. Ky rast nuk kaloi pa u vretur nga gjyqtari kryesor Hajriz Hajdari, i cili sipas rregullave e ktheu ish sulmuesin e Prishtinës në fushë, e detyroi atë më pas ta vesh fanellën dhe e ndëshkoi me karton të verdh. Përkundër disa urvatjeve të Nikoqirëve, rezultati më nuk ndryshoi. Në fund Hysi Trepça 2-1. Në javën ardhshme këto dy skuadra do të kenë punë të vështirë. Hysi i shkon lirisë në Prizren, ndërsa Trepça në Mitrovice pret Prishtinën.